Kemi sa një së bashku me Luja Myftarin e sa po kthyer nga Venecia, mbas një eksperiencë shumë të mirë atje me Bienalen e Artit të zhvilluar, ku edhe naturisht Shqipëria përfaqësoi më së dënjësisht. Mirëmëngjes Luela. Mirëmëngjes. Po na trego pak për pritjen e dimë, kemi folur në të kaluarën se ishte lumturi bllokshme pra artistja shqiptare e cila na përfaqësoi në Venecia me veprën e saj këtë vit, po si u prit kjo nga publiku italian dhe jo vetëm, vizitorë të shumë shkojnë në Venecia për të parë Bienalen. Edhe për faktin që lumturi bllokshmi në fakt është një artiste e cilën e humbëm prej koronavirusit ose në këtë luftë të madhe njerëzore që është bërë, sidomos në Itali që ka pasur për masa shumë më të mëdha edhe që pa diskutim Venecia ka qenë një nga ato vende të cilat e ka vuajtur më shumë duke qenë se është qyteti artit, aty është Bienalja e arkitekturës, e artit dhe vit pas viti ka atë të dansit, të teatrit, të muzikës, kështu që është një qytet i cili her pas here ka aktivitete dhe në përgjatë koronavirusit ishte një qytet që realisht e vuante mungesën e turizmit, mungesën apo gjallërinë e artit në përgjithësi, duke nisur edhe me karnavalet apo maskat veneciane të cilat bënin atë shëtitjen interesante në përqytet, edhe gondolat nuk ishin aq të gjallëruara në një farë mënyre në një qytet i cili nuk ka pikërisht të ritëm që ka pasur thuajse 100 vitet e fundit për shkak të artit. Lumturi bllokshmi më një herë tërhiqte në fakt vizitorët edhe për jetën e saj. Jeta e saj duhet thënë nuk ka qenë as pak e zakon. Një jetë gati e vështirë edhe sfidash të mëdha për mbi etes derisa humbi jetën nga koronavirusi. Një prej veprave blendi që kishte në pavionin shqiptar, ishte ajo e lumturi bllokshmit e cila ishte e veshur në një farë mënyre edhe me gjilpëra, me ilaçe, me kapsula në një farë mënyre të cilat ishin shndërruar në fustanin e saj. Kjo ka qenë një nga performancat që lumturi bllokshmi ka pasur në Shqipëri, krijimi një fustani me ato, po themi, kutit që mbeten pas ilaçeve edhe që i përdorim her pas here. Kjo merrte një konotacion shumë domethënës në Bienalen e Venecias, ku lumturi bllokshmi në fakt humbi jetën edhe për koronavirusin. Historia e saj, pa diskutim që në moshën 5 vjeçare nuk ka mundur të flasë apo të komunikojë me publikun, sepse nuk e kishte aftësinë të folurit me publikun, por ajo fliste përmes veprave të tyre, është një tjetër anë e jetës artistes e cila tërhiqte në një farë mënyre publikun e huaj. Pa diskutim që përveç veprës të pavionin shqiptar, ka pasur edhe një lloj dokumentari, i cili bënte bashk, po themi, filmime që kishte bërë vetë artistja, duke xhiruar nga jeta e saj e përditshme, po nga ana tjetër edhe disa sekuenca të shkurtra të gazetarëve apo të dokumentarve që janë bërë në emër kronikave që janë bërë në emër të lumturi bllokshmit nga Shqipëria. Në mënyrë që të jepe një pasqyrë sa më saktë jetës së saj, duke njohur kështu dhe veprën, do me të si ka jetuar lumja, edhe të gjitha fazat e krimtarisë së saj pa diskutim. Ju pat në disa nga planet, edhe unë ju kam zbuluar her pasere, një portret të lumes të lumturi bllokshmit, pa diskutim në vitet 1966, i cili ka edhe duke në notat e realizmit socialista asaj kohe. Dhe një portret tjetër, ose autoportret të lumturi bllokshmit, që pa diskutim vjen pas viteve 90 dhe është tërësisht ndryshe, është më i lirë. Pra, me anë të veprave të lumturi bllokshmit, në këtë bienale, në fakt kemi kuptuar edhe jetën politike ose jetën sociale, jetën sociale të Shqipërisë asaj kohe, edhe se si ndërtohej në fakt arti në vitet 60 edhe se si ishte lumja ose lumturi. Kjo pëlqen mua shumë, kjo që bën atë. Duket që është e lirë këtu edhe që është një vepër e pas viteve 90. Shumë bukur ai ka në fakt dhe besoj që do të ketë ngjallur edhe këshëria, po jo edhe nga vizitorët aty, jo vetëm italianë, por dhe tuaj që kanë qenë pjesë e bienales, apo jo, pa diskutim, pa diskutim, vizitorët e për Shqipërinë se jo nëpërmjet lumturisë. Patjetër, patjetër. Ka disa vite në fakt që Shqipëria tërheq vëmendjen, edhe në bienalen e shkuar ku ne kandidonim në një farë mënyre me ose përfaqësoheshim me një instalacion edhe një pavion i cili quhej në shtëpinë tonë. Një ide shumë e bukur në fakt që shkonte për shtat edhe me atmosferën e virusit edhe me mënyrën se si ende shqiptarët e ruajnë shinjësinë e mirë apo
Anse puna sa prap është e panjohur për shumë shqiptarë, edhe pse na ka përfaqësuar shkëlqyshëm në Bienale, po doja të pyesja nga pavionet e tjera që pe. Çfarë bëri realisht mbres, sepse jam i sigurt që ke parë edhe gjëra shumë të bukura nga vende tjera që janë paraqitur atje. Unë kisha një bilet gati 3 ditore për të vizituar Bienalen. Sigurisht këshillohet që të jenë gati një javë shëtitje në Bienale. Por në 3 dit mund të shohësh një pjesë të rëndësishme të Bienales që është e vendosur në Arsenale. Në Giardini pastaj është pjesa tjetër e Venecias, e cila pret në kopshte të mëdha, vende shumë të mëdha ose që kanë nevojë për hapësira. Pra janë dy hapësira, pra është kjo magazina e madhe ushtarake dhe pastaj kopshti i madh me godina. Kopshti i madh, janë dy pjesë të Venecias të cilat presin këtë Bienale, por un pata mundësinë të shoh vendet në Arsenale. Kishte vende shumë të bukura dhe mua un dua të theksoj këtu edhe faktin që Bienalia këtë vit vinte në emrin The Milk of Dreams ose Qumshti i ëndrave. Dhe në një farë mënyrë kërkohej pak a shumë që të kishte lidhje me ëndrat që vin edhe që ushqehen her pas here nga nëna. Është titulli i një romani dhe kuratorët, presidenti i Bienales e kanë zgjedhur realisht si një ndër temat i cili mund të bashkojë edhe vende të ndryshme, po jo vetëm me mëmsin totale, po themi, ose mëmsin fizike që ne njohim, pra ëndrat që trashëgojmë nga prindrit, nga nëna, por në një farë mënyre edhe ëndrat që trashëgojmë nga natyra. Danimarka, për shembull, ishte një nga pavionet më interesante që unë kam parë gjatë kësaj Bienaleje, ishte një vend i rrethuar plot me dhe dhe pa diskutim, një na rikthente në botën e lashtë ku kafshët ishin me gjysmë trupi kafshi dhe gjysmë trupi njeriu në një farë mënyre. Dhe fakti që ajo nuk ishte vetëm një performancë artistike, pra duhet thëmë vetëm art vizual ose vetëm një pikturë, tablo, dokumentar apo një video, fakti që aty përfshihshin vetë njerëzit duke performuar edhe duke u bërë pjesë e asaj që ka bashkon njeriu dhe natyrën ose njeriu dhe kafshët në një farë mënyre, pa diskutimi ishte një nga gjërat më tronditëse, po themi edhe me mesazh më të bukur që kam parë gjatë kësaj Bienale jetë të Me siguri, Luela, ti do përgatitesh edhe një speciale, madje mundes, që ke zakon të sajrë kur bën vizita të tilla speciale, kështu që do ta ndjekim. Ne kemi pasur mundësinë aty të intervistojmë jo vetëm ministren Elva Margariti, apo kuratoren Adela Demetja, që kanë qënë pjesë e prezentimit pavionit, por pa diskutim unë do të veçoja një nga rëfimet interesante është edhe ai i nipit Lumturi Bloshmit, i cili kishte udhëtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të mbërritur dhe për të parë këtë Bienale, e sigurisht i prekur edhe që Lumturi Bloshmi tani po njihet ndërkombëtarisht edhe që është koha që ajo ta marrë këtë respekt edhe këtë duartë rëkitje edhe nga publiku i huaj, jo vetëm nga i shqiptarë. Cili është destinacioni i Tiranës? Në fakt do të udhtojmë drejt jugut, besoj, sepse në jug tashmë hapet sezoni, është gjithmonë, po themi, fillimi i muajit maj ose fundi i muajit prill, kur zgjidhet që Himara kryesisht të hapë dyert për publikun, edhe është një çelje sezoni turistike nga bashkia e Himarës, po ashtu edhe nga Ministria e Turizmit. Sigurisht që këto 10 vitet e fundit, pra këtë dekadë ka pasur fest në Himar, por me kalimin e viteve, në 5 vitet e fundit ka pasur një shtrirje të festave, të koncerteve, të aktiviteteve kulturore edhe për gjatë gjithë jugut. Kështu që në jug do të çelët sezoni nga Vlora e deri në Sarandë, tashmë bashkitë kanë filluar të bashkëpunojnë me njëri tjetrin për të pritur operatorët turistik, duke nisur nga parashutizmi, po themi rafting apo rafting në Bistricë, i cili është një aktivitet i ri, duhet në
në jug të vendit e deri tek scuba diving në Porto Palermo, do të ketë shumë aktivitete të cilat pa diskutim janë njohëse për jo vetëm për të rinj, po edhe për të vegjëlit, edhe për prindrit që duan të shijojnë tashmë jugun, por në gjallërinë e tij më të mirë. Shumë mirë, edhe ti do na i tregosh natyrisht pastaj këto në program. Gjithë aventurat tua që po presim të hapet sezoni, koha duket e bukur, kështu që besoj që do jetë një vit i mbar, po themi edhe plot me aktivitete edhe për gjatë verës. Mrekulli. Faleminderit. Luela Miftari, kolega jonë e ngjarjeve kulturore dhe artistike zonës së Trinit.